Ftesë me qenë, më falë disa, me qenë pjesë e këture najave të vugla, se disoj kanë bajt në përshtëpia dhe kishte familje ose dasmur që insistonin me pa tjetër me mbajt një aheng edhe me kërkule e besaderit e policia e me vazhdu prap me këngëtarë. Unë e s'kom kënu. Unë e vetë qika fjanda kur mu ka feju me sonin, kom kënu një orë e gjysë prej 10 gjysë dhe dhejnë 12, po në ambjent në bydhën, s'kemi bo zhurë më shumë, a kështu me kënu për dikon jo. Unë e s'kom pas, më ka thirë kur kërë së paraj. Jo, vëllë asëm. Jo. Do shtë ta ndo një këngëtar tjetër, po, a unë jo, vëllë.